Të dashur shikues, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi edhe sonte në emisionin Pllati i Kuranit. Emisionet e kaluara kemi folur për mëshirën e Kuranit. E sonte do të flasim pikërisht me atë se si të mëshirohemi me Kuranin. Çka do të thotë kjo dhe cilat janë rrugët të cilat duhet të ndjekim në mënyrë që të jemi një prej tyre. Për këtë dhe më shumë të tjera do të bashkëbisedojmë me Hoxhën Enes Goga. Hoxh, mirëseardhët. Ju faleminderit, mirë se u gjeta. Hoxh, ashtu siç e zakëm që sonte do të flasim se si të mëshirohemi me Kuranin. Cilat janë disa prej rrugëve që ne duhet të ndjekim si musliman? Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet dhe lavdatat e takojnë Allahut fuqiplot. Shumë selame dhe salavate i dërgojmë për të dashurin tonë Muhammedin alayhis salam. Milionit ju përshëndes juve, stafin tuaj dhe të gjithë shiqëuesit e nderuar. Sikur edhe thatë në dy emisionet e kaluara kemi folur për mëshirën e Kur'anit. Ndërsa në këtë emision ma thot mendja për me e plotësu edhe më shumë këtë temë, do të flasim për dhuntin e cila ka të bëjë me atë se si të mëshirohemi me Kur'anin. Ne e kemi kuptuar gjatë emisioneve të kaluara se Kur'ani është libri i mëshirës, mirë po cila do të ishte dobia nëse ne do të dinim se Kur'ani është libër i mëshirës dhe në anën tjetër të mos përfitojmë nga kjo dhunti dhe të mos dim se si të qasemi dhe të jemi fitimtar nga kjo dhunti e madhe. Prandaj në këtë emision do të flasim për këtë dhunti, si të mëshirohemi me Kur'anin. Çfarë nënkuptojmë kur ne themi si të mëshirohemi me Kur'anin? Nënkuptojmë se mësimet dhe porositë e Kur'anit duhet t'i njohim, duhet t'i kemi të qarta dhe duhet t'i respektojmë ato mësime dhe ato porosi me qëllimin që ne më pas të mëshirohemi nga Kur'anin. Të mëshirohemi me Kur'anin i bie që ne të ndriçohemi me dritën dhe nurën e Kur'anit, nga se gjatë jetës tonë tërkohën ne do të shërbehemi me këtë dritë. Dhe kjo dritë e Kur'anit neve do të na ndriçojë të gjitha rrugët, rrugicat, sfidat, ballafaqimet që ne gjatë jetës tonë mund të ballafaqohemi. Të mëshirohemi me Kur'anin i bie që ne të bekohemi me bekimet dhe bereqetet e tij. Padyshim se Kur'ani është libër i bekuar. Padyshim se Kur'ani përmban në vete shumë bekime. Prandaj nuk do të ishte e logjikshme që ne ta kemi karshi vetes këtë libër të bekuar e të mos provojmë të marrim nga bekimet e këtij libri. Sikur fjala vjen nëse një njeri pranë vetit ka shumë ëmbëlsira, ka lloj-lloj mjalte, mirë po ai për asnjë moment nuk din me përjetu atë dhunti që Zoti ja ka jap derisa ai nuk provon me shiju mjalten, ëmbëlsirat e kështu me radhë. E njëjta gjë është edhe me Kur'anin. Prandaj që të mëshirohemi me Kur'anin në këtë botë dhe në botën tjetër, ne do të thotë duhet ta kemi këtë qasje karshi Kur'anin dhe sigurisht se edhe në vazhdimsitë e emisionit do të hyjmë edhe më thellë, edhe më drejt për drejt në këtë temë se që të mëshirohemi me Kur'anin sigurisht se ka mekanizma, ka mundësi, ka rrugë, ka metoda se si të arrijmë deri te kjo. Po, hoxh, kuptuam që ka disa rrugë që duhet të ndjekim për të mëshiruar me Kur'anin. A mund të na thënë disa prej tyre? Sigurisht se rrugët dhe mekanizmat të cilat neve na mundsojnë që të mëshirohemi me Kur'anin janë të shumta, janë të lloj-llojshme, janë të ndryshme. Dietarët islam në librat e tyre kanë përmendur në një formë apo një formë tjetër krejt këto rrugë dhe krejt këto mundësi që ne të mëshirohemi me Kur'anin. Prej atyre rrugëve është rruga e parë, nëse mund të them, është pasimi i Kur'anit. Sigurisht se njerëzit më meritor të cilët arrin të triumfojnë duke u mëshiruar me Kur'anin janë ata të cilët e pasojnë Kur'anin. Dhe ky pasim i Kur'anit manifestohet duke i respektu detyrimet dhe obligimet që dalin nga Kur'ani. Kur ne ndalemi tek ato limite, tek ato kufi, tek ato detyrime të cilat neve na i ka përcaktuar Kur'ani famlart. Këtë e konfirmon vetë Allahu te baraka ve taala. Për shembull, e kemi ajetin 155 nga kaptina An'am, ku Allahu i madhreshëm porosit dhe thot: "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun
fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Thot Allahu i Madhërisht, ky libër që e kemi shpall është një libër i bekuar. Prandaj ndiqeni dhe drujuni kundërshtimit. Keni kujdes, mos i kundërshtoni mësimit dhe porositë e tij, në mënyrë që të mëshironi. Dhe në thot, ajeti përmend këto dy gjëra. Edhe një herë, ky është një libër që ty ta kemi shpall, i cili është një libër i bekuar. Prandaj ndiqeni, pasojeni, edhe keni kujdes nga kundërshtimi i tij, në mënyrë që të mëshiroheni. Po, çfarë mund ndalim te kjo pjesa e parë, kuria e parë, nëse mund ta çoja, është që ky libër është i bekuar. Po, ky është elementi i parë i këtij ajetit që përmban ajeti, ku Allahu te baraka wa taala i jep kët atribut. Po, Kur'anit. Do thotë Allahu te baraka wa taala po na flet për kët atribut. Ne kemi përmendur në emisionet e kaluara se Allahu i Madhërisht përpos atributit të mëshirës që ja ka atribu Kur'anit. Si libri i mëshirës kemi përmendur edhe shumë atribute. Në mesin e atributeve të Kur'anit me të cilat cilësohet ky libër i bekuar është pikërisht ky atribut, atributi i bekimit. Anzalnahu mubarakun. Kjo është një libër të cilën ne ty ta zbritem, ne ty ta shpallem, i cili është i bekuar. Kjo është shumë e rëndësishme, armend Allahu shpërbleft që po insistoni që të ndalemi kalimthit, që t'japim një sqarim edhe më të qartë për të gjithë shiqëuesit ton. Është i bekuar ky libër. Çka nën kupton kur Allahu i Madhërisht thotë është libër i bekuar? Kjo i bie se në këtë libër ka shumë dobi, ka dituri të dobishme. Po. Që ne jemi të nevojshëm për këtë lloj të diturisë në këtë botë, është i dobishëm edhe në botën tjetër, prandaj bekimet e Kur'anit janë të gjithanshme. Janë shumë dimensionale. Dhe kur ne kemi parasysh se kemi të bëjmë me një libër të këtill, atëherë të gjithë njerëzit ambicioz vrapojnë që të thithin dhe të marrin dhe të përfitojnë sa më shumë prej bekimeve të këtij libri. Po. Qofshin ato të cilat lidhen me angazhimet dhe aktivitetin ton në jetën e kësaj bote, qofshin ato të cilat kanë të bëjnë me botën e amshimit. Po, ju e ceka thotë kalimthi që ka dije të dobishme, a mund ndodhe kundërta, ka dije të padobishme apo të dëmshme për ne? Jo, asnjëherë, domethënë Kur'ani nuk derivon gjëra të tilla, ne mund t'i japim kohjen e gabuar kur ne i qasemi gabimisht, e interpretojmë gabimisht dhe largohemi prej atyre kornizave dhe atyre parimeve, standardeve shkencore që dietarët gjatë gjithë shekujve, për afër 15 shekuj, i kanë respektu ato standarde dhe në fund nuk ka të del ndryshe vetëm se ti me qenë përfitues nga ky libër. Po, ashtu pjesa e dytë që u cek në ajet që duhet të ndiqet Kurani të pasohet. Po. A mund na jepni një sqarim më detajishëm? Elementi i dytë, po ashtu shumë i rëndësishëm. Po. Zoti ju shpërbleft për këtë ndërhyrje. Elementi i dytë, po ashtu shumë i rëndësishëm brenda këtij ajeti, ajetit 155 nga An'am, është ku Allahu porosit me imperativ, me urdhër fattabi'uhu, pasojeni Kur'anin, ndiqeni Kur'anin. Prandaj edhe ulemaja nga ky ajet dhe ajetet e ngjashme kanë nxjerr këtë rrugë. Do të thotë rruga e parë që ne të mëshirohemi me Kur'anin është që ta pasojmë atë, ashtu sikur edhe Allahu na porosit, dhe kjo i bie kur Allahu na porosit që ne ta pasojmë Kur'anin, ta ndiqim Kur'anin, kjo i bie që urdhrat dhe ndalesat e Kur'anit ti respektojmë. Të ndalemi tek urdhrat dhe ndalesat e Kur'anit. Po. Ta respektojmë atë e cila është e lejuar dhe ajo e cila është e ndaluar. Do thotë, çka i bën kur ne themi, kur Allahu kërkon prej neve ta pasojmë Kur'anin, kjo i bie që ne të respektojmë gjithë ato urdhresa, qofshin ato urdhra që kanë të bëjnë me gjërat e lejuara të cilat neve na lejohen në jetën tonë, apo ai kapitulli tjetër që ka të bëjë me ndalesat kur ne i respektojmë. Dhe në fund të ajetit është interesant, ky ajet përfundon me një konkluz për cilën që është boshti i temës tonë, ku Allahu thotë wattaqu la'allakum turhamun. Keni kujdes e mos i kundërshtoni këto parime. Keni kujdes, mos harroni se Kur'ani është libër i bekuar. Keni kujdes dhe mos u hutoni që ju të mos e pasoni Kur'anin. Keni kujdes, wattaqu, mos i kundërshtoni urdhrat dhe detyrimet që dalin nga Kur'ani. Keni kujdes duke i respektu gjërat e lejuara dhe ato të ndaluara që dalin dhe burojnë nga Kur'ani. Në fund përfundimi është la'allakum turhamun. Pas gjithë këtyre,
Nëse qasja ju i karshi Kuranit është e këtill se ju jeni të bindur se ky është një libër i bekuar dhe ju provoni me i marr bekimet e tij. Pastaj ju i pasoni të gjitha urdhrat dhe mësimet dhe porositë që dalin. Jeni të kujdesshëm dhe nuk e kundërshtoni atë, në fund thotë la'allakum turhamun, e ndashta pas gjithë kësaj, atëherë ju do të mbuloheni dhe do të kaploheni nga mëshira e krijuesit. Është interesant, Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhuma në këtë drejtim e ka një interpretim, e ka një koment kur thot kush e lexon Kur'anin dhe e pason atë. Do të thotë ky interpretimi i Abdullah ibn Abbasit po e sjellim për këtë rrugë. Rruga e parë që ne kemi mundësi të mëshirohemi me Kur'anin është ta pasojmë atë. Ibn Abbasi, shiqani çfarë qasje e ka kur jemi tek pasimi i Kur'anit. Thot kush e lexon Kur'anin dhe e pason atë në udhëzimet e tij, në porositë e tij, Allahu gjithnjë atë do ta udhëzoj në këtë botë kundrejt devijimit. Do thotë shiqo çfarë beneficioni të madh kemi ne. Gjithë ata që e lexojnë Kur'anin dhe i pasojnë dhe i ndjekin mësimet e tij. Dhurata vjen prej Allahut. Ai çdo herë, gjithnjë gjatë gjithë jetës tij do të jetë i udhëzuar. Allahu do ta orienton dhe do t'i jap frymëzimin e mbar kundrejt devijimit. Do të thotë ne të gjithë potencialisht mund të devijojmë në momente të caktuara, në situata të caktuara, kur ne ballafaqohemi dhe sfidohemi gjatë jetës tonë. Allahu po garanton që ata të cilët e pasojnë udhëzimin e Allahut, i pasojnë dhe i ndiqin mësimet e Allahut, Allahu gjithnjë do t'i udhëzojë ata kundrejt devijimit të tyre. Kjo i bie se ata do të jenë në këtë botë të udhëzuar dhe do të jenë të mbrojtur edhe në ditën e Kiametit, në ditën e llogarisë. Prandaj këtë e thot Allahu i Madhërisht në mënyrë decisive edhe në Kur'an. Për shembull, e kemi kapitullin Taha 123 ku Allahu i Madhërisht thot: "Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa." Kush e pason udhëzimin tim, ai nuk do të humb dhe nuk do të bjerë asnjëherë në mjerim. Do të thotë shqetësoje këtë beneficion të madh që vije nga pasimi i Kur'anit, nga pasimi i udhëzimeve dhe porosive të Allahut te baraka wa taala. Do të thotë kjo është ajo rruga e parë që mendoj që është e mjaftueshme kaq për me sqaru se çka i bie kur ne themi, kur ulemaja kanë thënë rruga e parë që ne të arrijmë të mëshirohemi me Kur'anin është ta pasojmë atë. Po, përderisa jemi tek pasimi, hoç dëgjojmë terme të ndryshme si për shembull që është pasimi i verbër. A ekziston në Kur'an një gjë e tillë? A mund ta pasojmë në verbërisht Kur'anin? Po, ekziston një gjë e tillë, por nga një aspekt tjetër. Kur'ani dëshiron të na edukojë neve që ne të mos jemi asnjëherë viktim e pasimit të verbërt. Kur'ani provon neve të na edukojë që ne të lirohemi prej kësaj mendësie. Se Kur'ani na përmend shumë herë kemi në Kur'an debatin mes pejgamberëve të Allahut, edhe pejgamberit tonë dhe popullit të tij kurëshitëve. Kur i dërguari jon i ka thirrë ata që të ndjekën dhe të pasohen udhëzimet e Kur'anit, ata kanë thonë ne nuk mund t'i pranojmë këto, nga se ne jemi të betuar që ta ndjekim rrugën e etërve tonë, të parëve tonë. Do të thotë, pasimi i tyre, ata janë deklaruar se nuk munden me e pasu dhe nuk munden me i respektu porositë dhe udhëzimet që kanë ardhur nga Kur'ani, të cilat i ka interpretuar Muhamedi alayhis salam. Në rregull, arsyeja e tyre që ata e kanë kundërshtuar pejgamberin, cila ka qenë, ka thonë ne nuk mundemi me e pasu këtë çka tip neve po na afron se ne jemi betuar të pasojmë rrugën e të parëve tonë. Po. Kur ka ardhur momenti që tani të ballafaqohen faktet dhe argumentet në ato që po thret Muhamedi alayhis salam dhe në ato që ata po pretendojnë se po e pasojnë të vërtetën, ka dalë rezultati se ata nuk kanë fakte dhe argumente, nuk kanë dëshmi dhe prova, po pasimi i tyre ka ardhur i verbërt. Prandaj Kur'ani në shumë vende provon që neve të na liron nga kjo mendësi. Po, e qartë. Ose pas rrugës këtë parë, nëse mund të themi pas pasimit të Kur'anit, a ka ndonjë rrugë tjetër apo është vetëm kjo? Jo, sigurisht se ulemaja kanë përmend shumë rrugë, për shembull tani rruga e dytë me radhë është mbështetja dhe kapja fort për Kur'anin. Do thotë një rrugë tjetër që neve na mundson që ne të mëshirohemi me Kur'anin, që ne të përfitojmë nga mëshira e Kur'anit, është kur ne kapemi dhe mbështetemi fort për Kur'anin. Këtë e thot Allahu te baraka wa taala në Kur'an shumë ajete, për shembull prej ajeteve të tilla kemi ajetin 174, 175 Nisa ku Allahu i Madhërisht porosit. Ja ayuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Vazhdon ajeti që të shfrytëzojmë kohën, thot Allahu i Madhërisht, o njerëz, me të vërtetë juve ju ka ardhur një provë bindëse. Muhamedi është prova më e madhe që ata e kanë pa.
Kanë jetu me të dhe i kanë përjetu edhe mrekullit edhe e kanë pa misionin e tij. Juve u ka ardhur një provë bindse Muhamedi nga Zoti juaj dhe ju është zbritur një dritë e dukshme. Do të thonë nurën mubina. Kurani është një dritë e qartë. Është një dritë e cila shihet, është një dritë e cila përjetohet, është një dritë e cila efekti dhe fuqia e tij shihet në çdo shoqëri, edhe në shoqërinë e kurejshitëve. Vazhdon me pas Allahu, kështu ata që besojnë Allahun dhe mbështeten fort tek ai, do ta dinë se ai do t'i fusë në mëshirën dhe mirësitë e veta dhe do t'i udhëzojë drejt vetes prej rrugës së drejtë. Interesante është kjo pjesa e ajetit, ata që besojnë Allahun dhe mbështeten fort tek, domethënë kapen fort për Kur'anin, për mësimet e tij, për udhëzimet e tij. Ibn Atiyya, një prej interpretuesve dhe komentuesve të Kuranit, thotë: Allahu i ka premtuar besimtarëve se ata të cilët kapen dhe i mbështeten fort Kur'anit, ai Allahu do t'i shpëtoj dhe ai Kur'ani do të jetë mburoj për ta, në këtë botë dhe në botën tjetër. Një thirrje të këtill, shumë të drejtë për drejtë, e cila na çon ka rruga që neve na çon drejt mëshirimit me Kur'an, drejt rrugës që ne të përfitojmë që të mëshirohemi nga Kur'ani, është edhe ajeti 103 i kaptinës Al Imran, ku Allahu drejt për drejt dhe qartë thot: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraku." Dhe ju të gjithë kapuni fort për litarin e Allahut, për Kur'anin. Po. Dhe mos u përçani. Dietari i njohur Mennawi rahimahullah, duke interpretuar këtë ajet thot: "Çfarë i bie të kapemi fort për Kur'anin?" Ato desha të pësosh, a është mënyrë tekstuale apo? Po, na shpjegojnë, ulemaja na shpjegojnë, ulemaja na zbërthejnë këto ekuacione, që ne ti kemi të qarta. Thot të kapurit fort për Kur'anin, do në thot ti përmbahemi dispozitave të Kur'anit, ti jetësojmë ato në përditshmërinë tonë. Kur Allah u porosit në kaptinën Nisa, mos u përçani. Po. Kjo nën kupton, mos u përçani në qasjen tuaj rreth Kur'anit, i cili Kur'an është mburoj për ju. Kur'ani është mburoja juaj. Nëse kapeni fort për të, nëse i mbështeteni Kur'anit, atëherë ju do të jeni të mbrojtur në këtë botë dhe në botën tjetër. Do të jeni të shpëtuar dhe të suksesshëm në këtë botë dhe në botën tjetër, nga se popujt para juve, nga idhtarët e librit, u përçan rreth librit të tyre dhe përfunduan si përfunduan. Do të thotë, këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me përçarjen e cila gjithsesi është shumë e dëmshme kur ne hasmohemi në mes vete. Mirë po, kjo përçarje e cila na sjell një kosto të lartë neve, vjen apo fillon nga përçarja kur ne përçahemi në start në çastjen tonë karshi librit të Allahut te barekuhu ve teala. Se Allahu po kërkon që ne të jemi të kapur fort ndaj tij. Dhe kur ne jemi kapur dhe jemi mbështetur fort për Kur'anin, atëherë Kur'ani neve nuk do të na liron, nuk do të lejon që ne të mos jemi të mëshiruar nga mëshira e tij, po Kur'ani do të na fut në ombrellën e tij dhe do të na mëshiron me mëshirën e tij. Prandaj, kapja fort për Kur'anin robin e mbron gjatë gjithë etapave të jetës së tij. E mbron gjatë jetës së tij sa ai është gjallë. E mbron në etapën kur ai posa të ndahet nga jeta e kësaj bote dhe e fillon jetën në varr, jetën e barzahut. Si dhe e mbron gjatë gjithë jetës së tij edhe në botën e përtejme, në ahiret, sigurisht se kur i referohemi teksteve hynore, Kur'anit dhe haditheve të pejgamberit, për këtë gjë se Kur'ani e mbron robin, kemi një numër të madh të ajeteve, po ashtu edhe të haditheve të pejgamberit që faktojnë këtë gjë se Kur'ani në vazhdimsi e mbron robin kur ai i qaset atij. Po, mirë, hoç, do të vazhdojmë edhe në pjesën e dytë, inshallah. Ju të nderuar shikues, vazhdoni të qëndroni me ne, takohemi pas pak. Të shikues, vazhdojmë të jemi këtu në studio me Hoxhën Enes Goga. Hoxh, përderisa i cekëm disa prej elementeve, nëse mund të themi, që njeriu duhet të pasojë Kur'anin duke u larguar nga disa ndalesa që Allahu i ka ndaluar dhe duke i pasuar disa vepra që Allahu i ka urdhëruar.
Cila nga kjo është më vështirë? Njëra apo tjetra? Nëse mendoni se a është më i lehtë kapitulli i gjërave të lejuara që ato të respektohen, qofshin ato detyrimet, urdhëresat, apo kapitulli i ndalesave, atëherë sigurisht se kapitulli i ndalesave, nëse e shoqojmë për nga sasia, numri i ndalesave është shumë më i vogël në raport me gjërat të cilat janë të lejuara, po edhe në raport me ato detyrimet. Të cilat, prandaj ne me kapitullin e detyrimeve kemi më shumë obligime. A do thotë kjo ngarkesë më shumë se është më sfidus, nuk kisha me thonë ngarkesë, po është më sfidus. Ndërsa sigurisht se është sfidë shumë e veçantë edhe kapitulli i ndalesave, për arsye se kapitulli i ndalesave në vazhdimsi e josh dhe e sfidon robin. Sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar këtë, ka thonë ad-dunya hulwatun khadira. Dunjaja është e ëmbël edhe është tërheqëse. Domethënë ky kapitull i ndalesave ka të bëjë me ato gjëra të cilat në vazhdimsi njeriu e provokojnë, e joshin. Harami e josh njeriu. Prandaj njeriu e sfidon veten e tij, e sfidon nefsin, e sfidon kujtën dhe nuk i afrohet aty gjërave të ndaluara. Por është shumë e rëndësishme armend të gjithë shiquesit të kuptojnë se kapitulli i ndalesave është shumë më i vogël në raport me atë kapitullin e gjërave të cilat janë të lejuara edhe që janë detyrime. Do thotë Allahu te baraka ve taala na ka ndaluar neve shumë pak gjëra në raport me shumë gjëra të cilat neve na ka leju. E tash këtu në kapitullin e ndalesave bëjmë pjesë edhe detyrimet. Se në momentin kur një gjë është ndaluar, ajo është detyrim. Që të mos i afrohemi. Prandaj është sfiduese. Kur jemi të kjo puna e urdhëresa, hoq, si duhet t'ja prezantojmë dikujt një urdhëresë, duke ja prezantuar edhe shpërblimin apo dënimin nëse ai nuk e kryen këtë gjë? Parimisht, para se të vim të kjo çështje, që të përmendim shpërblimin nëse i largohemi apo edhe sanksioni i cili vjen nëse veprojmë, është shumë më rëndësishme ne para se të vim te ky moment t'i ofrojmë atij sasinë e ushqimit të duhur. Njësoj sikur me fëmijën. Fëmijën duhet ta kemi parasysh moshën e tij, jo çdo lloj ushqimi mund t'i ofrojmë atij, se duhet ta kemi parasysh moshën, po jo edhe çdo lloj sasie. Ndoshta fëmiu kërkon sasi më të madhe të ushqimit, po na që të mos i bëjmë dëm shëndetit tina i ofrojmë sasi të caktuar, se i bën zarar. Edhe jo çdo ushqim ai mundet në atë moshë të caktuar me e përdor. Prandaj, unisa ndoshta nga kuptimi figurativ nga ky shembull, e njëjta vlen edhe me aspektin me kapitullin e ndalesave edhe detyrimeve. Këto na ka treguar vetë praktika pejgamberit alayhissalam edhe zbritja e Kur'anit, e cila ka ndodhur për 23 vite. Periudha e parë 13 vjeçare në Mekë është një periudhë ku kapitulli i ndalesave nuk ka qenë prezent. Periudha e Mekës ka qenë një periudhë ku Allahu te baraka ve taala ka zbrit ajete ku kryesisht kanë qenë të fokusuara ajete të cilat flasin për besimin në Krijuesin, për njohshmërinë ndaj tij, për besimin në ditën e gjykimit, për besimin në ringjalljen. Do të thotë është përgatit infrastruktura ose bazamenti i besimit. Periudha e Medinës 10 vjeçare ka ardhur kur kanë filluar mu shpalos kapitulli i detyrimeve dhe i ndalesave. Ka ardhur obligueshmëria e faljes së namazit. Namazi ka filluar të bëhet obligim në këtë formë 5 kohë namaz në Medinë. Në Mekë ka qenë obligim namazi, po jo 5 kohë namaz. Pastaj ka ardhur agjerimi i Ramazanit, që 13 vite nuk ka pas agjerim të Ramazanit. Ka ardhur në Medinë madje në vitin e dytë. Jo në vitin e parë, në vitin e dytë. Vetëm 9 vite, vetëm 9 Ramazana i ka agjeruar pejgamberi sa. Ka ardhur pastaj periudha e zakatit, ka ardhur periudha e rezistencës, kur ti ka leju me i rezistu kundërshtarit edhe me luftë, në me kjo. Në thotë, apo e sheh, në thotë kapitulli i detyrimeve dhe i ndalesave ka filluar të aplikohet gradualisht, nga pak. Fillimisht janë përgatitur. Këtë duhet ta aplikojmë edhe me njerëzit. Të mos shkojmë me njëherë njerëzit ti frigojmë. Nëse e bën këtë punë, pason ky dënim. Ne kemi nevojë njerë ta dojmë Allahun. Ne kemi nevojë të arritim dhe ta fuqizojmë besimin tonë dhe lidhjen tonë me Allahun te barekuhu teala. Dhe pastaj duke e kultivuar imanin, njeriu fillon edhe shpirtërisht edhe psikikisht të përgatitet. Para mendo, nëse një tregtar, të cilët Allahu i ka jap shumë bereqet dhe ja ka jap mundësinë me bëj shumë biznes, po ai në biznesin e tij ka edhe pjesë ku ai gjatë shitblerjes dhe biznesit të tij
merret edhe me veprimtari të cilat Allahu i ka ndaluar. Dhe është shumë e vështirë për njëra atë njerëzit më thon, ja, prej sot këtë pjesë të shitblerës ti nuk kemi e punu, se ai mënyre e kalkulon fitimin. Po. Mirë po, në momentin kur ai përgatitet gradualisht dhe ai e kupton sa më rëndësi është të fitohet pasuria halal, sa më rëndësi është të fitohet kjo pasuri në mënyrë të ndershme, ai gradualisht ka më u përgatit dhe një ditë ka marrë një moment kur ai ka me ngrit durt dhe ka me braktis ato e cila nuk i takon besimtarit. Shumë e qartë, Allahu shpëleft. E nëse kthehemi hoç tek ajo pjesa ku thotë që ka ditë të cilat Kurani e shëron robin. E mbron robin. Po, kemi ajete dhe hadithe të cilat në mënyrë decisive tregojnë për këtë rol të madh të Kuranit, për këtë dhunti që e kemi që ne sa herë i qasim dhe lexojmë Kuranin, Kurani do të na mbron neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Është qëllimi vetëm kalim si të përmendi disa hadithe që të provokoj shiqusin e nderuar, të provokoj veten dhe juve për këtë dhunti të madhe që e kemi ne, që ndoshta momente nuk e kemi vetdijen e duhur. Karshi kësaj dhuntie madhështore që kemi Kur'anin famlar. Thot pejgamberi sa më let përmendit sa hadithe kalimthi. La taj'alu buyutakum maqabira, mos i shndroni shtëpitë juaja në varreza. Që i bie. Po. Mos lejoni që në shtëpitë juaja të mos lexoni Kur'an. Një kuptim tjetër është të mos faleni. Ne do të falemi namaz në shtëpitë tona. A është fjala për farza apo për sunete? Po, parimisht për sunete. Po ndonjëherë edhe farzin ne për arsye dhe rrethana të cilat i dim e falim në shtëpi. Do të thotë, nuk duhet të shndrohen në shtëpitë në varreza që të mos lexojmë fare Kur'an. Po ne duhet kemi një kohë dhe një orar ku edhe në shtëpitë tona lexojmë Kur'an. Vazhdon hadithi, thotë në atë shtëpi në të cilin lexohet kaptina Bekara, shejtani ik nga ajo shtëpi. Një transmetim tjetër, 3 ditë nuk i afrohet asaj shtëpie. Do të thotë, shqetësoj tani beneficionet nga leximi i Kur'anit për atë shtëpi dhe për anëtarët e asaj familje. Kemi një hadith tjetër, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, hadithin të cilin e transmeton Ebu Huraira. Kjo është një hadith i gjatë, e dim ngjarjen kur pejgamberi e ka autorizuar Ebu Hurairin me rujt zakatin në xhami dhe ka ardhur një natë shejtani dhe ka vjedh në formën e njeriu. Dhe ka kapë Ebu Huraira, ka thonë komë çutë pejgamberi, ai ka thonë jam njeri i varfër, në mëngjes pejgamberi alayhis salam i ka tregu. Ebu Huraira thoshte erdhi kështu një njeri provoi me vjedh, unë e kapa mirë po e lirova, pejgamberi tha bë kujdes se do të vjen ai njeri prap. E herën e tretë, natën e tretë e ka kuptuar se është shejtani dhe në fund ka thonë nuk do të liroj, do të çoj te pejgamberi alayhis salam. Ai i ka thonë liron me një kush do ta tregoj një sekret të madh. Këtu ta shopenta. I ka thonë shejtani Ebu Hurairas, nëse vjen momenti ti të shtrihesh në gjumë, dhe posa e shtri në shtrat, nëse e lexon ajetin e Kursis, tër natën do të jesh i mbrojtur deri në mëngjes nga Allahu dhe unë nuk kam punë me ty, nuk e kam të lejuar me të afrohem tek ti. Ebu Huraira o josh, sa shokët e pejgamberit kanë qenë jashtëzakonisht të interesuar që ata të njohin dhe të mësojnë çdo gjë që lidhet me fenë e tyre, me të mirën. E ka liru, ka shkuar në mëngjes, ka thonë pejgamberit alayhis salam, ai kishte qenë shejtani, pejgamberi tha po e kam ditë, prej natës parë. Thot mirë po e lirova se më tha a don ta tregoj një sekret të madh. Cili është ajo? Më tha kur shkon në shtrat, më ushtri me fjet, nëse e lexon ajetin e Kursis apo doanët e spive si është e njohur në popull, tër natën deri në mëngjes do të jesh i mbrojtur nga Allahu dhe unë nuk guxoj të afrohem. Pejgamberi tha e ka thënë të vërtetën gënjeshtari. Do thon apo e shqetëson një ajet i Kuranit sa rëndësi të madhe ka për mua dhe për ty, kushtrimi me fjet me lexu para se me fjet, do të jemi të mbrojtur nga Allahu deri në mëngjes dhe nuk guxon të na afrohet shejtani që të na cyt me cytet e tij. Kemi hadithin tjetër, të cilin thot pejgamberi alayhis salam, thot i dashur ynë sallallahu alaihi wasallam, sonte më janë zbritur disa ajete, të cilat ajete asnjëherë më parë nuk më janë zbritur dhe nuk ka ajete të ngjashme sikur këto ajete. I thanë shok, cilat janë ato ajete? Tha kul a'udhu bi rabbil falak edhe kul a'udhu bi rabbin nas, këto dy kaptina. Do thonë kur ne kemi rastin edhe i lexojmë këto hadithe, sikur na rikthehet ajo vetdia jon e dur që duhet ta kemi karshi madhështisë dhe rëndësisë këtyre haditheve të cilat na flasin për peshën, rëndësinë, vlerën e Kuranit që ai të jetë mbrojtësi yni për ne në këtë botë dhe në botën tjetër. Ka edhe shumë hadithe tjera, qëllimi ishte vetëm t'i përmendim disa që të provokojmë vetveten tonë në raport me vetdijen që duhet ta kemi karshi Kur'anit famlar. Po.
Hoxh, pasi që po afrohemi ka fundi emisionit, a ka dhe ndonjë rrugë tjetër që besimtari mund ta shfrytëzojë për të mëshiruar nga Kurani? Po, e kanë përmendur ulemaja, tham në fillum me rrugën e parë pasimi i Kuranit. Po. Pastaj fillum me rrugën tjetër që duhet të jemi të kapur fort dhe të mbështetemi atij, që më pas të mëshirohemi nga Kurani. Kanë përmendur ulemaja një rrugë tjetër prej rrugëve të cilat neve na mundsojnë që ne të mëshirohemi me Kuranin është që ta kërkojmë shërimin nga Kurani. Të kërkojmë të shërohemi me Kur'anin. Kjo i bie që ne të provojmë drejt për drejt të mëshirohemi me Kur'anin duke kërkuar shërimin nga Kur'ani. Si ndodh kjo? Na ka shpjeguar Ibn al-Qayyim rahimahullah në librin e tij madhështor Smundja dhe Ilaçi, i cili thotë: "Me të vërtet i tër Kur'ani është shërim, shifa. Është shërim për zemrat nga çdo smundje që zemra mund të atakohet, qoftë ajo ignoranca, po flasim për to smundjet shpirtërore, jo për smundjet fizike. Ignoranca është smundje e rëndë, prandaj edhe Kurani na shëron nga kjo. Dilemat dhe dyshimet, po ashtu janë smundje të rënda, që nëse e atakojnë zemrën, atëra njeriu gjatë tërë jetës së tij do të jeton në dilema dhe në dyshime. Prandaj Kurani e shëron robin nga këto smundje. Nuk ka zbritur, vazhdon Ibn al-Qayyim, nuk ka zbritur Allahu nga qielli ndonjë shërim më të prerë, më të qartë se sa Kur'anin. Shërim i përgjithshëm, shërim i dobishëm, shërim madhështor i cili na mundson që ne të shërohemi dhe të kurohemi nga cila do smundje. Kjo është sa i përket smundjeve të zemrës. Ndërsa sa i përket aspektit se Kur'ani është shërues edhe për smundjet që e kaplojnë trupin e njeriut, atëherë edhe për këtë kemi dëshmi shumë të qartë, transmeton Aisha, tani po flasim për këtë aspektin tjetër, për aspektin e shërimit me Kur'an, me smundjet të cilat e kaplojnë trupin ton. Kur goditemi. Nuk është i gjithë Kurani, por ka ndonjë pjesë të caktuara për sa i përket kësaj apo? Po, edhe kjo është më rëndësi, po tash do të kalojmë te kjo, po dëshiroj të përmendim një argument të qartë. Transmeton Aisha radhiyallahu anha thot, pejgamberi alayhis salam sa herë ka qenë i shqetësuar. Kanë pas ndonjë siklet, ka pas ndonjë dhimbje në trupin e tij, ai i ka lexuar Kur'an vetvetes së tij, edhe e ka fry vetveten e tij me Kur'anin. Thot, kur ka pas momente kur pejgamberi ka pas ndonjë shqetësim më të madh, ka pas ndonjë dhimbje të madhe, ka pas temperaturë, thot ka pas raste kur unë i kam lexuar Kur'an, Aisha i ka lexuar Kur'an, thot dhe ka marr dorën e tij, hadithi është i vërtetë, e transmeton Imam Buhariu, thot e ka marr dorën e pejgamberit duke shpresuar bereqetin e tij dhe bekimin e tij, dhe me dorën e tij ja konfërku atë pjesë trupit, po e zojm kokën apo gjoksin apo ku ta diunë shqetësimin që ka pas. Do thot, kjo është argument i drejtë për drejtë që tregon se Kur'ani nuk është vetëm shërim për ato aspektet shpirtërore, po Kur'ani e ka efektin edhe për aspektet kur ne goditemi ndonjë smundje në trupin ton. Ndërsa ajo pyetja juaj e radhës është po ashtu shumë me vend, është i tër Kur'ani shërim apo kemi ndonjë pjesë të caktuar të Kur'anit që mund të ketë efektin më të madh. Nga eksperienca dhe përvoja e dietarëve ulemave islam, vim në këtë përfundim se i tër Kur'ani pa dyshim është shërim. Mirë, po ka pjesë të Kuranit që kanë efektin dhe fuqinë edhe më të madhe duke u bazuar në përvojën e ulemave dhe të muslimanëve. Për shembull, Fatiha, elhamdulillah, nga përvoja e dietarëve dhe ulemave, muslimanëve të mirë, duke filluar nga sahabët, kemi shumë eksperjenca që Fatiha është jashtëzakonisht e fuqishme. E kemi rastin aty në shokëve të pejgamberit alayhis kur ja kanë lexuar atij plakut të një fisi Fatihan dhe me lejen e Allahut ajo është shëru prej atij shqetësimi dhe atij sikletit që e ka përjetu. Dhe ajetet e caktuara, Kul huwallahu, Feleki, Nasi, ajeti i Kursis, 2 ajetet e fundit të surës Bekare e kështu me radhë, ky është një kapitull që është një temë tjetër, po kishim për qëllim vetëm të aludojmë në atë se Kur'ani në përgjithësi është shërim, e pastaj edhe pjesët e caktuara të Kur'anit kanë efektin dhe fuqinë jashtëzakonisht të madhe. Armend, mendoj se do t'ju mbes bërë shqyquzve, dëshiroj të marrë vetëm edhe 2 minuta, dëshiroj të përmendi edhe një rrugë, shumë të rëndësishme që kanë përmend ulemaja, e cila rrugë neve na çon drejt asaj rrugë që ne të mëshirohemi me Kur'anin. Fjala është për leximin dhe dëgjimin e Kur'anit me vëmendje. Do të thotë, përmendem pasimin e Kuranit, kapja fort për Kuranin dhe mbështetja në të,
Pastaj ishte pikërisht do të thotë kërkimi i shërimit me Kur'an, dhe një prej rrugëve që neve na mundson që të mëshirohemi me Kur'anin është të lexuarit të Kur'anit, po ashtu edhe dëgjimi i Kur'anit me vëmendje. Thot Allahu i Madhreshëm: "Wa idha quriya al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun", 204 Ale Imran. Kur të lexohet Kur'ani, dëgjoni dhe heshtni në mënyrë që të mëshironi. Do të thotë, leximi i Kur'anit duhet të jetë me vëmendje, duhet të jetë me seriozitet, apo dëgjimi i Kur'anit, se ndonjëherë ne lexojmë Kur'anin, po ndonjëherë kemi mundësinë edhe të dëgjojmë Kur'anin. Sidomos sot në kohën tonë moderne, teknologjia, jemi në vetur, jemi në shtëpi, jemi në zyre, ku ta diune, e kemi rastin me dëgju Kur'anin kur tjetri e lexon. Nëse dëshirojmë që të jemi gjithmonë në rrugën që ne provojmë të mëshirohemi nga Kur'ani, Allahu po kërkon prej neve dy gjëra. Që nëse jemi tek leximi i Kur'anit, leximi i Kur'anit të bëhet me seriozitet, po. Nëse jemi prej të atillëve që e dëgjojmë Kur'anin, atëherë ti përkushtojmë vëmendje dëgjimit të Kur'anit me qëllim që të marrim mëshirën e Allahut. Ebu Hayani kur e komenton këtë ajet thot: është sikur se Kur'ani është dëshmi e qartë, Kur'ani është udhëzim, Kur'ani është udhërfys, Kur'ani është mëshirë. Prandaj ka ardhur edhe urdhri i rëndomt, natyrshëm, që Kur'ani kur të lexohet apo të dëgjohet, qasja duhet të jetë me plot vëmendje dhe seriozitet, dhe si mos të jetë me vëmendje kur kemi të bëjmë me një libër të tillë me përplot dhënti. Do thotë, nuk duhet të jemi jo serioz, po, ka shi Kur'anit, për shkak se kemi të bëjmë me një libër madhështor që ka përplot beneficione dhe të mira për të mirën tonë. Allahu na mëshiroft me Kur'an neve, prindrit tanë, mbar muslimanët, mbar popullin tonë dhe mbar ummetin e Muhamedit alayhis salatu wassalam. Amen. Faleminderit hoxh për kohën tuaj. Zoti ju nderoft, faleminderit edhe juve. Amen. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra për sonte sa i përket emisionit Vlladi i Kuranit. Shpresoj të takojmë javën e ardhshme. Selam aleikum.